Shumë e thjeshtë. Ola, mos i rri afër se s'pas ka karakter çuni. Që do një çun pa karakter. Unë e zbuloj vetë, s'kam nevojë. E zbulofsh. Për Zbulo të Hulumto, hulumto, Ola, me një lupë, me një lupë dhe hulumto. Me mikroskop, jo me lupë. Me mikroskop. Ti e I dalloj më me imtësi. E kupton? Ti e zar çift. As tek nuk qëndron dot. As tek nuk hyn në punë si zar. Imagjino, çift. Faleminderit për këtë mira që më ke dhënë. Ta gëzosh kutinë e imunitetit. Kështu domethënë i bekum. Ta gëzosh kutinë e imunitetit. Se i vetmja kuti që S'ishte konkrete, po ishte abstrakte në shtëpi, ishte ajo. Edhe ti nuk dije çfarë të bëje tjetër dhe vajte i gjue kutisë më të lehtë të shtëpisë. Lojtari, i zgjuari, se s'dinë e tjerët, po si bëjmë atë lojë, o zemër. Bam, ngece. Unë e di se kush jam, o zemër, unë bëj çudi se kush jeni ju, më, qa boni ju, më, vëlla? A ka Unë s'po di qa bën ti, po të them. Qa boni ju, vëlla? Po sa po të thash? Qa bëjmë, ne mos e qaj hallin. Ja, po unë pa, ata po qaj hallin, se ju s'boni sen. Këtu kemi vazhduar të rrinim dhe pa ty. Këtu kemi vazhduar të rrinim dhe pa ty. Ti zemra ime erdhe këtu që javën e parë, nuk ishte asnjë kuti e imunitetit konkrete në këtë shtëpi, i re asaj abstrakte dhe më të lehtës të shtëpisë. Kështu që... Si, si? Me kë po flet, me mua me këtë? Me ty, edhe kutia abstrakte, kutia abstrakte, e lehta e shtëpisë ishte kjo. Fol pak më shumë, se s'dëgjoj, nuk dëgjoj. Okej, ja shpjegoni pak ju lutem, Laert të lutem, ma bëj këtë nder, ja shpjego pak. Laert, e ka dëgju shumë Laert. No, më zemra, është shumë, është shumë e thjeshtë. Nga gjithë opsionet që ke zgjidh një me Është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Gjithë të katërta në Okej, shiko, po ju bëj nderin t'ua them edhe një herë të fundit. Sepse nuk do ekzistonte asgjë midis ju të dyve, ju nuk do griseshit çdo ditë. E para. Dy njerëz, shkencërisht ta shpjegon dhe doktori, të kundërtat afrohen, tërhiqen. Kështu që ka diçka midis jush që ju keni debat çdo ditë. Pra është diçka që nuk ka përfunduar. Kur thua ti ka përfunduar çdo gjë, Ola, edhe ti po... Flet me mendje. Ola, mos të ditë për ditë sa i bie çat kemi. Ola, mos të djeg. Në këtë shtëpi. Ç'kemi Ola, ç'ke? Në këtë shtëpi. Ola, mos të ndez, Ola, Po flas për Ola. Lorin dhe Jozin, ç'ke ti? Po jo, do futem. Ç'ke ti? Do futet dhe kjo. Kështu që Ç'është kjo më, ndërkohë që do grisen më lart. Jo, jo. Ka diçka që nuk ka përfunduar. Të vazhdoj ta jep bashkë si ajo në Zvicër. Ka diçka, jo, kur ka përfunduar nuk të intereson më tjetri. O lopa zviceriana ime ti. Kur ka përfunduar. Do me thënë dhe ti me Gertën s'ka përfunduar debati juaj. Me Gertën, me Gertën unë s'kam bërë. Holandeze, holandeze. Ç'i ke këto me Gertën? Çfarë thua? Lo. Ç'i ka Gerta këtu? Do ketë debat në këtë shtëpi sidomos. Po nuk është debat këtu. Mos të vi nati. Mos të vi nati.